Dashur miq, me rënjën e temperaturave në vendin tonë, njëra prej problemeve me cilat ne më së shumti ballafaqohemi përveç të ftohtit, është edhe cilësia e ajrit. Por cila është cilësia e ajrit në këtë kohë në Kosovë? Sa ka ndikuar rënja e temperaturave, sa ka ndikuar furnizimi jo i dur me energji elektrike, madje edhe mungesa e ngrojes për gjatë ditës së djeshme dhe jo vetëm. Krejt këto kemi me diskutu me Shkumbin Shalën nga Institutit Hidrometeorologjik i Kosovës, me cilin do të flasim me tekst të veçantë për atë se çfarë është bërë, çfarë do duhet bërë dhe si të menaxhojmë në këtë kohë në mënyrë që të kemi një cilësi sa më të mirë të ajrit. Shkumbin, faleminderit shumë për kohën që ke ndarë sot për ne. Faleminderit për ftesën. Atëherë, është e vërtetë kjo që po e thojmë të gjithë nga pak që kur bien temperaturat, disi cilësia e ajrit në kryeqytet, në Kosovë, bie po ashtu. Sot në platformat e ndryshme që janë online dhe kemi mundësi në kohë reale të kuptojmë cilësinë e ajrit në kryeqytet, nuk ishte e mirë, të pak të njo diri në ora 15, atëherë kur shikova për herë të fundit. Cila është realisht cilësia e ajrit në Kosovë në këtë periudhë të këtij viti? Po, si që po thencove edhe ti, do më thënë jemi në periudhën zakonisht ku parametrat ndos rriten dhe këtu vjen një kombinim mes parametrave ndos antropogen, këtë rast që liruen qëf nga industri, termocentralit, ekonomit familjore dhe transportit dhe operatur tjirë, por njëtën ku kemi edhe ndryshim të parametra meteorologjik, munges e rrëmimeve të ajrit apo shpejtësisë së erës, lakshtia e madhe, lakshtia e tokës, në këtë rast që kemi avullim të madhë në sipërfaqe dhe gjithë kjo kombinuohet dhe rritet koncentrimi i ndotjes. Vlen të potencohet që sot për shkak të kemi pas ngritje të parametrave, sidomos PM 2.5 dhe PM10, po nga kontrollat që bëjmë dhe krahasimin, nëse krahasojmë me periudhën e njëjtë vitit kaluar, ne kemi një cilësi më të mirë të ajrit. Po flasë për periudhën nëntor-djetor. Po, kujte vitin e galuar, Instituti i Shëndetit Publik Kosovës pa dalje dhe me deklaratet që me i menja nuk daljet në periudhët caktume të ditës, për shkak të cilësisë shumë dëmë të ajri që kemi pas. Vlenë me potencu, për shambull, vitin e kaluar në muaj nëntor kemi pas 19 ditë me të kalime të vlerave të standarteve, me pluhër PM10 dhe 2.5, ndërsa këtë vit kemi pas vetëm 8 ditë me të kalime. Do më thonë, kemi pas një përmisim të cilësisë ajrit, gjithmonë duke ju falenderu kushteve të favorizhent meteorologjisë. Këtë rast me theks veçantë, ne e përcjellim edhe temperatura dhe dukuri tjera meteorologjike, ku vlenë me potencu që në këtë vit, në muaj nëntor dhe djetor, nuk kemi regjistru temperatura më ullë se sa minus 70 gradë. Ndërso, vitin para prak, vitin e kalun, kemi registru temperatura më të ullëta, që në fakt kje kombinuat, si që thash, edhe me të kurit meteorologike, po edhe me kërkesën për energji, edhe që i rritë ndotin, po kemi parasyshe, kemi post ngritit parametra vetëm PM10 dhe 2.5. Tani, për kundër faktit që kemi një përmisim nëse bëjmë krahasim me vitin e kaluar, prap nuk mund të themi që kemi një cilësi të ajrit të duhur në vendin tonë. Unë do të dajë që të flasim për pjesë ndoshta zonat ose qytetet të cilat cilësohet që kanë ajrin më të ndotur në Kosovë, kemi Prishtinën, Drenasin, Obiliqin, pjesë të tjera. Keni parasysh që vlerësimi i cilësisë ajrit konforme dhe ligjeve dhe standarde europiane bëhet në baza vjetore. Ne jemi në përfundim të këti vitit dhe gjithmonë pas përfundimin të këti vitit bëjmë një analizë dhe krahasojmë me vitet e kalume. Në këtë vit, në vitin 2021, deri me tani kemi regjistru dikon 52 ditë me të i kalime, ndërsa vitin para pra kemi pas dikon 75-6 ditë me të i kalime në Prishtinë. Dhe më thunë, krahasu me vitin para pra, kemi një gjendje matë mirë, por pej zonave që dalohen me ndotje matë madhe, na zakonisht e kemi potencu është Obiliqi, Prishtina, Drenasi, përshamot Gjilani, Hani e Lezit dhe kështu. Po nuk kemi pak përmisim si sësarit, por gjithmonë tuk e ju falenderu dhe kushteve të favorshme meteorologjike në këtë rast. Nuk vrejmë na ndryshim të madhe, po kemi sa do pak një dalem në krasu me periudhën para parë. Po, absolutisht po. Tani, ndotësit më të mdhejnë mbetën ata që i kishim edhe viteve të kaluara për fatë të keqë? Në fakt, gjendjena po e monitorojmë si që një të informuar tash në kohë reali dhe po na mesin njëtë operator në ndotës në kitë rast, si që këni po edhe për mes raportit ose gjendjes midisit ose raportit vjetëtor të ajrit, ku rënditën termocentralet, industrit, ekonomit familjare, transporti, mbeturinat, gurthyst,
Dhe këto, në periudhë kritike, siç e potencuam, është pikërisht kjo periudha kur ulën temperatura dhe kombinohet edhe me dukurit meteorologjike, por edhe në këtë rast rritet kërkesa për energji, sidomos te ekonomitë familjare janë një kontribut dhënës jashtëzakonisht shumë i madh në zona urbane dhe i ngrisin gjithë këto vlera. Domethënë kjo është ajo situata që po na pasojë vetë pozitiv. Kjo që është një vërtet. Unë e shoh në Prishtinë momentin që bie një shi edhe më i voglit, mos flasim kur kemi bore temperatura të ulta, vëzhgojnë makinat. Krijohen kolona dhe realisht edhe mjetet e transportit janë një tjetër ndotës shumë i madhë i qyteteve tona, apo jo? Në fakt, një ndër sfidat në Prishtinë, përveç faktorëve tjerë, është edhe transporti, ku kontribuan jashtëzakonisht shumë. Ne kemi pas një periudhë krahasuese dhe një shembull jashtëzakonisht shumë të mirë, kur në periudhën e pandemisë, kur ka pas izolim, janë reduktu ndotja e gazrave deri në 50% në mungese veturave. Dhe kjo ka qenë një sinjal dhe një provoj shumë e mirë edhe për politikë bërst, edhe për neve si qytetarë së cilin, që të kontribuojnë aso do pak me të përmisohet si sjaurit, e cila në fakt i përmisohet edhe kualitetin e jetës dhe të arruajmë shëndetin tonë dhe të fëmijëve tonë. Zotë Shala, realisht po. është sfid në veti kjo qështja e transportit dhe po shpresojmë që më u përmisohet pas viti. Pa tjetër. Po theja që realisht këtë ndryshimet në cilësinë e ajrit i ka vrejt krejt Evropa, e thashe dhe në fillim të emisioni, që ka një ndryshim të madhë në cilësinë e ajrit dhe që një kontribut të themi pozitiv të vetmi që ka mujt me dha COVID-19 dhe izolimi që kemi pas, është pikrish në këta aspekt, apo jo? Po, sakt, në periudhën e pandemis, sakt jenë reduktu dhe më thënë gazrat edhe të këne i të këmatje tona, po edhe në gjithë shtetet e Evropës. Së fundi kemi pas një raport të Agjensisë Evropiane të Mbrojtjes Midisit, kur thëtë që ka pas rëmje të vdekshmërisë deri në 10%, krahasu me vitet paraprake, që është një lajmë shumë i mirë, që kontribon sa do pak, por shifrat dhe ndotja prapë metet në situatë alarmante në komplet Evropën, dhe ndotja nuk është edhe ndotja vetëm lokalit të këne në Kosovë, por është ndotja e përgjithshme, dhe vlen me potencu që dikun 370.000 vdekje shkaktohen si pasojë ndotje së ajrit, dhe kryesisht ndotje vinë si pasojë ngritjes së madhe të PM2.5 dhe PM10 që janë ngrimca të pluhurit. Dhe kemi, do më thënë, shkurtim të jetë gjatësisë njerëzit të 370.000 njerëz në fakt gjithë Evropën. Po kemi një ullën 10%, që është një sinjal pozitiv, po prapë shifrat mesin... Që nëse duam mund të bëjmë ndryshime pozitive. Në Kosovë nuk kemi shifrat të kësaj natyre të pak të një, sa unë kujtoj dhere më tani. Besoj që për këtë pytje ma shumë ishtë doshë mu përgjit Institutit Shëndetit Publik. Përgjësia jo në është që të masëm dhe të monitorojmë si sinë a orit, dhe dhonat janë shumë transparente, janë të shpëndorë në gjithave të kësajdit. Dhe këtu, këtu realisht do të reale. Në telefonat të në të menqur, mund të marim aplikacionin që në qëshë në këto moment në dregon qëfar cilësia të arit kemi, dhe kjo realisht është një kontribut gëgjaj madhë që ka dhe në institutit. Po, është e vërtet, ne monitorujmë për mes 13 stacioneve, 12 i kemë fikse edhe një mobil, këtu dhona shpërndoha në website edhe të ministris të agjensis të institutit, po ashtu edhe në aplikacione mobile shpërndohen. Një rezultat që është një sukses edhe si shtetë për Kosovën, është që para dy javë dikun, Agjensia Evropiane i ka inkorporu edhe dhona që dalin nga stacione tona në aplikacion mobil, që është ku gjitha dhonat e shteteve antare të BE-së raportohen në atë aplikacion, ka shi gjitha shteteve, do më thonë, raportohen edhe Kosova. Po ashtu ne kemi edhe një aplikacion që është Institutit Hidrometeorologjik, që ka ardhë si donacion nga projekti MCC-së, do më thonë, ne jemi konform regullave dhe direktivave, dhe sot qështja nuk është se si është ajri, po si duhet kontribuojmë që ta përmisojmë këtë cilësi. Besoj që është e rëndësishme dhe njerëzit e kanë fokusin se hajde, qka të bëjmë tutje që ta përmisojmë, dhe është tema këto olje, po thuj e se cilit njeri që diskuton, sidomos këtë periudhën e dimit ku parametrat vetëm ngriten, ku kombinuan edhe parametrat ndoc me aspektet meteorologjike dhe parametrat që liruen qëf nga industria dhe transporti dhe faktur tjirë. Ekspertët, institucionet përbojnë punën e tyre në maksimum, por qëfar për ata të cilët në vazhdim si shkelin ligjen? Ka denime e forma nga më të ndryshme që do duhet të ndërmirëshin nga ta?
So realisht po e respektojmë ne këtë pjesë. Në fakt pe pikave kritika që ka met deri tash që na e potencojmë vazhdimisht është që mundësisht këtu masa dhe këtu ligje që dalin nga Ministria e Mjedisit Planifikimit Hapsinor, nëse ishin respektuar gjendja kishme qenë më e mirë. Por duke pas parasysh që jemi edhe një shoqëri në zhvillim ku njerëz apo institucione tjera kanë prioritete të tjera dhe nuk është prioritet ende ajri. Po na metet kjo gjendje, por kemi një përmirësim, muj me thonë edhe të implementimi ligjit, kemi për shembull edhe ministria jonë përmes inspektorëve dhe inspektorëve tjerë komunal që mundohen sa do pak që operatorët që do mos që janë matë mëdhaj që bënë shkarkime matë mojat të përmisohet cilësia ajre të vlenë me potencu për shembull ne kemi ngritë si shqetësim edhe ko ma herë që me posë edhe një kontrol të cilësia e naftës për shkak që transporti në zona urbane është një prej ndotësve kryesorë. Edhe të Prishtina për shembull të ashtri më në shpejtësi, më të shpejt sistemin e kogjenerimit, sepse kemi një ndotje të madhe për ekonominë familjare dhe të krijohet edhe transporti më i qëndrueshëm, më i përshtatshëm për popullatën që në mënyrë që mos ti shfrytëzojmë makinat individuale dhe të kontribuojnë. Janë domethënë disa hapa, disa veprime ku ne mund të kontribuojmë secili, po ashtu edhe institucionet përgjithse mënyrë që ta përmirësojmë cilësinë e ajrit. Ndoshta rritja e numrit të inspektorëve është njëra prej hallkave kryesore në të cilat duhet të punohet në këtë drejtim. Besoj që ministria ka ngrit kapacitetet, nuk tham që s'ka nevojë, sepse unë vi nga një institucion ku më shumë është monitorim, por kemi raste kur janë dënuar shumë kompani apo operatorë të ndryshëm dhe janë dërguar në gjykata të tjera dhe janë procese të ndryshme, por mbi gjitha duhet ta fusu në mendit tonë që të kemi vedesim sepse të ke fundit ne i kontribuojmë shëndetit dhe kualitetit tjetës tonë. Tjetës tonë, fëmijëve tonë, familjarëve tonë, pa tjetër. Tani, ditën të vazhdim, e di që ju jeni ekspert për cilësinë e ajrit në Institutin Hidrometeorologjik të Kosovës, por nuk e vënë më dyshje që si diskutojnë edhe temperaturat. Kemi me pas ndryshime klimatike, kuptimin ndryshim të temperaturave, dhe përbesoj që rënjet që do të kemi në javët në vazhdim, kanë me pas një efekt në cilësinë e ajrit të Kosovë. Cila kishë me qenë porosia ju dhe për krejtni? Si që thashtë edhe në fillim, une shikova dhe databazën edhe një krasim, në muajnë djetëtor është një lajmë i mirë që vetëm dy ditë kemi pas të kalimi mbi i vlerat standarte, që ke interferen edhe me kushtet e favorshme të meteorologjike. Në fakt, sot kemi pas një qetësi pak matë madhe të masave aerore, s'kemi pas qarkullim të mjaftushëm dhe vlerat më njëherë kanë fillu drejt ngritës, drejt të kalimeve, si të mos të PM 2.5. Nëse shumë që moti do të ketë përketësim, do më thonë kjenë në kuptohet sak që do të ketë edhe ngritët parametrave ndatës. Rritët njerëz ma me dëshire përdorin veturën, për shkak edhe të kushteve të pafavërshme, rritët kërkesat për energji dhe ngrojit e ekonomit familjare dhe gjitha këtu kombinuar edhe me faktur tjirë meteorologjik që ngritën parametrat. Kështu që tash vetëm po i dim së të janë dotësit, ka vim dhe mendoj që mujmë e kontribu së cili në atë formën e vete që ta kursejmë ambientin tonë, duke e kursuj ambientin e kursejmë edhe gjepin edhe kostën familjare për shkak që ne shpenzojmë qoftë derivatet naftës, qoftë produktet djekset, ndryshme qoftë drua apo nafta apo produktet tjera, që në fakt edhe ato i paguim edhe aspekt financiar, edhe në aspekt kostës shëndetësorë. Aspektin shëndetësorë bëhet edhe më e madhe se ndoshta mund të përballojmë. Zotri Shala, faleminderit shumë për këto informacione që keni dhënë. Faleminderit.